Ndodhemi në një prej magazinave të grumbullimit të bimeve medicinale në qytetin e Ersekës. Tregtimi i këtyre bimve është një nga bizneset me anë të së cilit sigurohen të ardhurat kryesore për banorët e rrethit të kolonjës. Për Radio Televizionin Korça, Geralda Sali. Kultivimi dhe tregtimi i bimve medicinale është ndër bizneset kryesore me anë të së cilit sigurohen jetesën banorët e rrethit të kolonjës. Bima kryesore e cila kultivohet në këtë zonë është ajo e lules aguliqes për të cilën prodhohen rreth 30 tonë në vit dhe përveç shitjeve në tregun kombëtar, tregtohet edhe drejt Gjermanisë dhe shërben kryesisht për mjekimin e të ftohtit. Bimë të tjera të kultivuara në këtë zonë janë lulet e kullumbrijes, shtogut, tërfilit të kuq për të cilin prodhohen 10 tonë në vit, ajo e balsamit, sherebelës dhe dollinjës së zezë dhe asaj të kuqe me 200 tonë në vit, kokër dhëndafili 100 tonë në vit si dhe bimës së mollçinkës. Janë rreth 200 familje të cilat janë punësuar në këtë biznes dhe këto bimë i sigurojnë në malin e Gramozi deri në kufi me shtetin grek. Sipas pronarëve të pikave të grumbullimit të këtyre bimëve medicinale, nga tregtimi i tyre sigurohet një fitim prej 1 miliard lekësh në vit. Por për ta çuar më tej këtë biznes, sipas tyre është e nevojshme sigurimi një teknologjie përpunuese të këtyre bimëve në mënyrë që të dalë në treg vetëm esenca e tyre. Këto bimë shiten edhe në tregun ndërkombëtar evropian.